të frit kam frit. Sara, mos fut fjalë në gojën time. Ku je në këtë hije? Nuk e kam thënë. Unë nuk kam thënë. Sara është në hije. Kur të them unë ty, Sara është në hije, atëherë hajde. E para, e dyta. Nëse unë, si Francesca, kam zgjedhur të bëj shumë loja me ty, që kemi bërë ato gjërat natën, dhe shumë gjërat të tjera, dhe kemi kaluar kohë bashkë, pse do të konsideroj unë hije, të dukem unë aq kështu që duhet bëj lojën time me lojtarë që janë në hije? Sepse unë ato njerëz që mund të jenë në hije nuk i konsideroj. Kemi qenë te divani që të kanë pyet kë konsideron të afërt tu, i thanë Erikën, Vesën, nuk e di. Jo, Vesën se fash. Okej, Erikën atëherë. Të kanë pyet dhe të Erikën kanë tavolina se kemi qenë të hangër. Po. Nuk kam ndejtu në afër, nuk kemi, jemi afër me njëna tjetër. Më kemi afër, dhe e vlerësoj shumë, sa raport. Dhe, kur ke qenë të tavolina bukës, ka qenë Roza Rikja, ke thamë, po, jam afru shumë me Rozën, jam afru shumë me Rikën, nuk e ke përmen në asë një rast emrin tim. Sara, un kam një muaj me ato goca që kam ka lidhje. Jo, edhe ti kur ke ardhur në fillim me Heidin, ti je bashkë shoqe me Heidin brenda javës. Po, se çen ka koncepti ndryshe kur je me mua, apo se ke pa Heidin lojtarë të fortë. Jo, pikërisht kjo. Mua nuk më shikon të fortë. Asnjëherë mbot, Sara, ishte pikërisht kjo gjë që un në javën e parë kam bërë gabim. Nuk e bëj gabim dy herë, sepse nuk dua të bëj gabim dy herë. Kjo është e gjitha. Nuk dua të bëj gabim të gjë, po ti që ai me këtu dhe pastaj më thua kam frik, nuk duhet të bëj njëjtin gabim. Unë të njëjtën gjë nuk e them më për Ledionën. Unë për Ledionën kam thënë shumë gjëra dhe kam pas një konsiderat shumë të madhe dhe tani nuk e them më. Pse? Sepse kam frik. Unë jam e rezervuar dikur, unë e përqafoje çdo ditë Ledionën. Tani se përqafoj më. Sepse kam frik nga shoqëria. Me njerëz që kanë ngrej dorën aty për ty që ti je një tradhtare. Dhe ty nuk ka bërë përshtypje kjo gjatë. Më ka bërë, sepse kam thënë një herë keq për ty, as te kam marrë refimin, as kam dhënë një tek arsye që ti të kesh një dyshim tek unë. Si Sar, si shoqe, si lojtare, për ty, dhe për mu pas ke frik, po për tira nuk pas ke frik. Kam frik, kushta që s'kam frik, unë atë që kam frik në time e kam thënë në refim, Sara, po unë nuk të shkoj t'i dalë për balë. Mu ke përmen mua emrin, ti u bërë shoqe me Heidin, në javën e parë që i rëndë këtu. Dhe bëra gabim që u afrove me një person që më hodhi poshtë shumë shpejt, Sara, tani të afroj me ty dhe ti të me hedesh po... Ja, ndodhi krisja. Jo, po pse? Ndodhi krisja, po sikur të ne. Se kur vje puna te unë, ti mendoje pak dyshime. Mendoje pak kështu, nuk i kishe dyshimet. Po sepse ishën në fillim të lojës. E fort në lojë dhe the, okay, ti afro më sa të bëj. Ti është afruar me mua. Ti je gënjy nga Heidi. Po, po, dhe nuk e bëj gabim dy herë. Dhe e jam dhier edhe nga Lediona është gënjy. Ti gënjeve për një javë ti me Heidi. Ush gënjeve sepse më fuste në krevat, moj. Rini mu përqafoni në krevat. Mira, e matë ti shoqërin me dikën. Nëse ti futesh në krevat me atë femër, atëherë kjo është shoqja jote e ngushtë. Nuk bërë gabim pra, unë kam bërë gabim. Sara, nuk je duke më dëgjuar, të lutem. Jam të dëgju, Francesca, po ndjen ke se nuk po. Kam bërë gabim me disa banorë në këtë shtëpi që i kam konsideruar shoqë, ku nuk më kanë konsideruar. Nuk po e përdor të njëjtin koncept me gjithë dhe kjo nuk është fair. Nuk është fair sepse me Heidin ke bën ndryshe tani po bën ndryshe me tjerit këtu. Po konsideron më shoqë të tjera që kanë ngrejt dorën për ty si tradhtar se sa mua që unë s'kam dhënë ty një arsye për ta bërë këtë gjë. Okej, dhe mua më ngel hatri, sepse unë kur futem në shoqëni me dikan, e bëj me gjithë pastërtinë e zemrës. Deri atë moment që ai njëri me jep mu arsye për dyshu. Unë, deri këtë pikë me ty, kam qenë shumë mirë. Momenti që unë kam pa atë klip mram, unë jam distancu nga ti. Unë s'kam marë ty, asë kam folë me ty. Për me që hapë si që të lutëm, unë jam aludo. Nëse është puna për aludime, mu të aludojmë për shumë gjëra. Se me lakë, mu qa ki. Po jo, pra jo, Lediona. Mos më lakë ma. Nëse më rëzitë, duhet të bëjmë diçka. Që të këmë zi a hapë, a shikoj pak. Jam të folë diçka të lutëm. Jo, Lediona bo. Po them, që më thujti mua atëherë kush ishin këto emra që ishin në hije për ty. Me që unë nuk isha. Nuk dua të them. Sepse jam unë pra, sepse ti e ke mendu për mua. Ishte për ka pra. Bardhi mund t'ishte i pari. Me jetë mire në hije, po pa një s'ka pit lidhe. Jo, sepse unë e pash Bardhi. Në këmë vështrimin tim të luhatur. Ndo shë ishe dhe gabuar. Shlidhe ka Bardhi me jetë mire. Unë pash Bardhi që është një lojtar.
po, okay, po që rizje ka parë dhe me i mirë. Kjo është analiza i me mojësarë, po si më thoti ju po ma që në gjithë ma shpigo analizën, sepse mua me dalin logari që ti po fletë për mua në hije, dhe mua më vjen kesh, se unë nuk e shumë vete në hije, se unë nuk shkoj e provokoj njerëzit, gjdo sekund, unë nuk e mendoj që jam në hije, sepse unë mund të shëndris në mënyrën time. Ti shëndron shumë. Se ti vi dhe sa ti e që janë një hije, dhe unë duat të di kush janë të njërë. Unë që ndroj të kjo gjë, okej? Okay? Tani ti daq besoje, daq mos besoje. Unë, po të them, unë emrin tënd nuk e përmenda, okej? Okay? Don ti të mendosh, unë ta kam përmend, për është pun për ty. Unë nuk e përmenda emrin tënd. Nuk e përmenda në asnjë moment emrin tënd. Po ti nuk po se kjo është mendimi im. Nuk dua të ndaj gjithë mendimet me çdo banor. Po ti sa ke frikë, nuk do të gabosh dy herë. Nuk dua të gaboj që ti them njerëzit që më shoqërojnë me shoqëria ime. Un kam dy javë këtu. Un kam dy javë këtu. Dua të kuptoj pse nuk kishe frikë me Heidin.